Jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lerek Sylmeta. Mirëmbrëma shikues të nderuar, këto janë lajmet qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Opozita quan të paguximshme qeverinë për të proceduar në kuvend demarkacionin. Faqi i bindur në votimin unanim për ushtrin kërkon mirëkuptim nga partnerët. Rritet numri i përdoruesve të drogës, 16 vjeçarët prinë me narkotik. Hallet e banorëve të Hades priten të diskutohen në Kuvendin e Kosovës. Debati mes pozitës dhe opozitës për çështjen e demarkacionit ka marrë për masa të mëdha, pasi që opozita thonë se qeveria nuk ka guxim që të procedojë në kuvend demarkacionin për ratifikim. Nga ana tjetër, zyrtarë të lartë të qeverisë thonë të kundërtën, pasi që sipas tyre guximi ekziston, por jo vetëm për rrahje gjoksi. Në qeverinë e Kosovës. Kundërshtimi i opozitës për çështjen e demarkacionit nga opozita po shihet si politike. Kjo për faktin se deputetët të LDK-s dhe zyrtarët e qeverisë konsiderojnë se kjo po bëhet për të fituar poena politike. Opozita konsideron se opozita duhet të binden komisioneve në lidhje me demarkacionin. E opozita, këtë çështje sheh si mungesë guximi që versionin aktual të demarkacionit ta sjellë në kuvend, për shkak të mungesës së votave të deputetëve. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Nurettin Ibishi, tha për Tribuna Channel se marrëveshja e demarkacionit duhet të kryhet sa më shpejt, për faktin se duhet të dihet kush është fajtor për këtë gjendje në vend. Mendoj që kryeministri ka me zgjedhjen e këtij komisioni të fundit për matje, presim raportin, raporti është bë edhe publik, por ta trajtojmë edhe shohim por realisht ende një pjesë e opozitës apo opozita nuk po akcepton këtë edhe raportin e saj. Deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Time Kadriaj, thotë se qeverisë mungon guximi që ta sjellë demarkacionin në kuvend për ratifikim, për shkak të mungesës së votave. Në fakt kanë pas guxime me shkruani marrëveshje për me fal tokë në vendi fqin që është Malizi, që është një vend mik i cili ka njohur pavarësinë e Kosovës, po guximi nuk ekziston në aspektin sepse nuk i ka votat për me ratifikuar një marrëveshje të tillë. Pavarësisht formimeve të komisionit, ne jemi në kontakt edhe me deputetët të opozitës, në fakt që i falenderoj që haptas po shprehen se nuk do ta votojnë një formë të tillë të demarkimit sepse është i gabueshëm. Për mos guxim të qeverisë ta sjellë në kuvend demarkacionin për votim e thonë edhe Nisma për Kosovën. Shoqëria pyetyi anëtare Nisma për Kosovën e thotë me plot bindje se ky version nuk do të kalojë. Madje ai këtë thot për shkak se edhe vitin e kaluar, ku erdhen për ratifikim në kuvend, nuk i mori votat e mjaftueshme të deputetëve. Tani konsiderojmë që është momenti që këtë duhet shkoj patjetër në parlament, të hiqen presionet e qeverisë ndaj deputetëve dhe kjo marrëveshje si e tillë duhet të votohet në parlament, të kundërshtohet dhe të kthehet në pikën 0. Jo vetëm një zgjidhje është. Normalisht që po shihet qartë qeveria po heziton të bëjë një gjë të tillë, për shkak që nuk i ka tashmë votat, e ka qartë qeveria. Ka pas qartë edhe paraprakisht kur i sollin në parlament auditorumet të hek. Zëvendës ministri i administrimit të pushtetit lokal Bajram Gecaj thotë se qeveria ka guximin që ta procedojë në kuvend demarkacionin, por që është në pritje për shkak të kalkulimeve të numrave. Qeveria ka guxim plotësisht, megjithatë ne nuk dërgojmë demarkacionin në parlament për rrah gjoksi. Pra nëse dërgojmë atë dërgojmë mu aprovu, mu ratifiku marrëveshja, sepse është interes i jashtëzakonshëm i qytetarëve të Republikës së Kosovës. Shumica e qytetarëve të Republikës së Kosovës mendzi po presin që kjo çështje të ndodhë, ata të kenë liberalizimin edhe të mund të jenë të qytetarë të barabartë me të gjitha shtetet përreth. Pra ne jemi vetmi vend që qytetarët e Republikës tonë nuk kanë drejt lëvizje të lirë. Demarkacioni ko me parë kanë gjenë pas shumë deputetë të cilët shprehen qartë qëndrimet e tyre në lidhje me këtë version. Opozita konsideron se Kosova humb territor. E në anën tjetër, qeveria thotë se Kosova nuk e humb asnjë hektar. Një tjetër çështje e një rëndësie po aq të madhe sa demarkacioni është ajo për ushtrinë e Kosovës, e cila pritet të përfundojë shpejt. Presidenti Hashim Thaçi ka kërkuar mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar për themelimin e ushtrisë së Kosovës,
duke shprehur se rrethanat dhe ndikimet e jashtë në rajon e bëjnë të domosdoshme që Kosova të ketë ushtrinë e saj. Ai ka shprehur bindjen se votimi në kuvend për ushtrinë do të jetë unanim. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, gjatë një tryeze për FSK-n, është shprehur se janë rrethanat aktuale që mori iniciativën për të hartuar projekt ligjin që do ta transformojë FSK-n në ushtri të Kosovës. Ai ka kërkuar mbështetje edhe nga shoqëria civile, duke bërë thirrje t'i dërgojnë ambasadave perëndimore peticione të nënshkruara pro ushtrisë. Presidenti Thaçi qëndrimin e tij e ka mbrojtur me fjalë të Donald Trump, duke shprehur se shtetet e pavarura duhet të rrisin kapacitetet mbrojtëse. NATO dhe partnerët ndërkombëtar duhet të ndihmojnë Kosovën të këtij transformimi me këshillat adekuate dhe profesionale. Është apo besim të filozofëve të ndonjë institucionet të Republikës së Kosovës, besim krejtësisht transparente dhe hapur për të ofruar të gjitha garancitë. Prandaj jam i sigurt se të gjithë protagonistët politikë të përfshirë në proces do të jenë në nivel të detyrës dhe me përkushtim do të bëjmë punën e tyre për përmbylljen me sukses të këtij procesi. Në fund, ju takon deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës, të cilët përfaqësojnë vullnetin shpërtar të Republikës së Kosovës. Pavarësisht spekullimeve se Isa Mustafa nuk ka pasur dieni rreth hartimit të këtij projektligji, presidenti Thaçi ka siguruar se ky projektligj është hartuar në koordinim me kryetarin e Kuvendit Kadri Veseli dhe kryeministrin Isa Mustafa. Ai ka kritikuar veprimet e fundit të Serbisë si ngjarja me trenin dhe murin në Mitrovic, duke i quajtur si kërcënime të drejtpërdrejta për Kosovën. Vazhdon të pendoj konsolidimin e Kosovës, madje edhe kur është në dëm të paqes në rajon, sigurisë dhe pajtimit në rajonin tonë. Dëshmitë e fundit për këtë provokimi me trenin, si dhe me murin në Mitrovic, manovra për shtarak afër kufirit me Kosovën. Ndërkaq ka rikonfirmuar se në rast të ndështimit të këtij projektligji do të dorëhiqet nga posti i presidentit. Qëndroj plotësisht pas asaj deklarate. Por unë kam besim gjallë që ushtria ka më përpara se do të Kurse analisti politik Ramush Tahiri e konsideron dorëheqjen e Thaçit si një obligim moral. Tahiri thotë se Kosova ka nevojë për ushtrim, po të jetë në partneritet me ndërkombëtar. Presidenti i Kosovës që thotë se nëse nuk kalon ky propozim, ai do të jep dorëheqje, sepse është një çështje morale e tij, po është një çështje edhe bindjes atë që ka thënë që nëse ky kuvend ose kjo qeveri nuk e don ushtrinë, atëherë presidenti konsideron se humbet në shtyllat e shtetit. Edhe pse po mungon një mbështetje qartë nga kryeministri Isa Mustafa, duket se kjo mbështetje do të jetë nga LDK-ja. Ministri nga radha e LDK-s Aki Demolli ka konfirmuar mbështetjen e Ministrisë së FSK-s për këtë projektligj, por ende mungon mbështetja për këtë formë të transformimit të FSK-s nga NATO dhe partnerët ndërkombëtar. Në këtë vazhd, presidenti Thaçi në prag të takimit të Këshillit Veriatlantik të NATO-s ja ka dërguar një letër sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, dhe shteteve anëtare të NATO-s për ushtrinë e Kosovës. Në këtë takim pritet të diskutohet edhe për inicimin e plotësim ndryshimit të ligjit për FSK-n nga ana presidentit Thaçi. Në këtë letër, Thaçi shkruan Stoltenbergut dhe përfaqësuesve të shteteve anëtare të NATO-s duke u shpjeguar tërë procesin e transformimit të FSK-s. Thaçi thekson se Kosova konsideron këtë transformim si një hap të domosdoshëm kushtetues dhe si të drejtë sovrane për të themeluar një forcë mbrojtëse për të mbrojtur integritetin territorial të Kosovës dhe për të kontribuar në paqen dhe sigurinë në rajon. Kabineti qeveritar është mbledhur sot pas dite me çrast ka miratuar disa kërkesa që shtruan ministrat e dikastereve të ndryshme. Ndërto ishte edhe ndarja 100.000 eurove për kompenzimin e viktimave të krimit, kërkesë kjo ministres drejtësisë Durata Hoxha, ndërsa që ka tërhequr projektligjin për pagat. 100.000 euro janë ndarë nga qeveria e Kosovës për kompenzimin e viktimave të krimit. Kjo kërkesë e propozuar nga Ministri e Drejtësisë Durata Hoxha u miratua në mbledhjen e sotme të qeverisë të zhvilluar në orët e pasdites. Ky proces që nga fillimi e deri më tash është mbështetur nga partnerët tonë ndërkombëtar me tekst të veçantë ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për çka edhe ju jemi mirënjohës dhe i falenderojmë.
Andaj me qëllim që të filloj me procesin e kompenzimit të viktimave të krimit, çështje për të cilën jam shumë e interesuar, ju ftoj për aprovim të propozim vendimit për ndarjen e mjeteve financiare në shumë prej 100.000 euro. Kabineti qeveritar ka miratuar edhe projekt ligjin për shoqëri tregtare, e që sipas sponsorizueses ministrës së tregtisë dhe industrisë Hykmete Bajrami, ky projekt ligj do të ketë ndikim në përmirësimin e ambientit të bërit biznes dhe është i parapar në planin kombëtar për MSA-n. Arsyeja e parë për hartimin e projekt ligjit për shoqëri tregtare është adresimi i nevojës për parafrimin e ligjit ekzistues për shoqëri tregtare me ndryshime dhe plotësime me legjislacionin e BE-s në përputhje me kërkesat e marrëveshjes së stabilizim asociimit dhe planit të zbatimit për MSA-n. Ndërsa Ministria e Integrimeve njoftoi kabinetin qeveritar për takimin që ditë më parë ka pasur me drejtoreshën për Ballkanin Perëndimor nga Komisioni Evropian, Ruiz Calavera, e cila, siç tha Ahmetaj, ka kërkuar që 3 ligjet, ai për paga, për shërbyesit civil dhe administratë publike të procedohen në të njëjtën kohë. Brenge e saj është pikërisht ligji i pagave dhe kërkesa e saj ka qenë që ligji i pagave së bashku me ligjin për shërbyesit civil dhe për administratën publike të jenë ligje të cilat në pako do të kalojnë në proces, të rishikimit dhe në koordinim të trija së bashku pastaj të dërgohen në kuvend në mënyrë që të mos ndahen dhe në mënyrë që të mos shkaktojnë konfuzion derisa janë duke u trajtuar dhe diskutuar nga institucionet tona. Kërkesën e Ahmetajt e përkrahu edhe kryeministri Isa Mustafa, i cili tha se duhet që t'i drejtohen kuvendit që ligji për paga të tërhiqet nga procedura derisa të përgatiten 2 ligje tjera. Në vërtet ka qenë edhe qëndrimi ynë bile me propozimin e zëvendës kryeministit Kuçi që kur të aprovohen kuvend më aprovohen pako këto 3 ligje. Mirë po me qenë se themi jemi pak në fazën fillestare me ligjin, me këto 2 ligje të tjera. Atëherë nuk mund ta bëjmë peng kuvendin me ligjin për pagat, por është mirë që të drejtohemi kuvendit, të marrim vendim me drejtuar tërheq nga procedurat e kuvendit, me mbajt ligjin për pagat derisa të përgatiten këto 2 ligje të tjera. Kjo kërkesë u aprovua nga anëtarët e qeverisë, ndërsa ministri i Financave Abdullah Hoti njoftoi kabinetin qeveritar mbi performancën e të hyrave dhe shpenzimeve buxhetore për periudhën janar-shkort 2017. Përdoruesit e drogës në Kosovë janë në rritje e kjo sidomos te moshat e reja. Nxënësit e shkollave fillore që arrin moshën 16 vjeçare janë evidentuar si përdorues të drogave dhe kjo shton alarmim mbi këtë çështje. 16 vjeçarët janë evidentuar si mosha dominuese në përdorim të narkotikëve, për dallim nga vitet e kaluara ku prinin moshat 21 vjeçare. 3 deri në 5.000 persona llogaritën të jenë përdorues të rregullt të lëndëve narkotike në Kosovë. Në mesin e tyre dominojnë nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme. Shqetësues është fakti se përdoruesit e lëndëve narkotike po shtohen tek moshat e reja 16 vjeçare për dallim nga vitet paraprake që printe mosha 21 vjeçare. Sipas drejtorit të qendrës riabilituese Labirinthi, përdorimi i narkotikëve të rënda si heroina ka shënuar rënje jashtëzakonisht të madhe. E mira krejt sajna është që droga tipit heroin ka rënë dukshëm 4 vitet, posaçërisht 3 vitet e fundit, edhe për këto jemi shumë të lumtur. Mirë, por kjo nuk na jep lehtësi, posaçë në rast se kthehet përsëri në përdorim droga tipit heroin. Pro le të themi, le ta bëjmë një krahasim me vitin 2007, le të themi, ku mosha mesatare ka qenë diku 21 vjeçare. Kur kanë filluar me përdorimin e drogës dhe le ta krahasojmë me vitin e kaluar, cila është 16. Blaka e ka shtuar se në gjithë këtë gjendje alarmante mbi përdoruesit e drogës në vend, i vetmi element pozitiv është se lëndët narkotike nuk kultivohen me sasi të madhe në vend, por vijnë nga vendet e tjera. Ndërsa Bajram Nuhiu, toger i Departamentit për Substanca Narkotike, ka thënë se policia e Kosovës gjatë periudhës janar-mars të këtij viti ka ndërmarrë 244 operacione policore që lidhen me droga, nga ku janë arrestuar 263 persona. Gjithsesi në këtë periudhë të vitit, po flasim për vitin 2017 prej janar-mars, i kemi gjithsesi 244 raste, personat arrestuar 263. Ndër të tjera, ai tha se vendi i Kosovës më shumë përdoret si vend tranzit për kalimin e lëndëve narkotike në vendet e tjera, se sa që ndalohet për konsum. Sipas të dhënave, qyteti më së shumti përdorues të lëndëve narkotike mbetet qyteti i Prishtinës, i pasuar nga i Prizrenit.
Një debat parlamentar për hadën është kërkuar me urgjencë nga anëtarët e Komisionit për Bujqësi, Pyllëtari, Mjedis dhe Planifikim Hapësinor. Gjendja krijuar së fundmi në këtë fshat dhe protestat e banorëve sipas këtij komisioni duhen marrë seriozisht dhe të debatohen edhe në kuvend. Gjendja e banorëve të hadës që kanë mbetur pengi zhvendosjes dhe protestat me kërkesë për dislokim mund të debatohen edhe në kuvendin e Kosovës. Një gjë të tillë kanë kërkuar me urgjencë deputetët antar të Komisionit për Planifikim Hapësinor. Deputeti Adem Saliha i theksoi se protestat e banorëve nuk do të kenë efektin e saj serioz nga se nuk janë pritur në takim nga Ministri i Mjedisit ditë më parë. Kostoja e zhvendosjes së banorëve të hadës sipas Salihajt është rreth 38 milion euro. Me që po kërkohet një përshpejtim i çështjes, ta provojmë ta bëjmë një debat në parlament dhe të nxjerrim rekomandime, ta shohim reagimin e qeverisë. Deputeti Shajp Muja tha se është konkludimi i përgjithshëm se në fshatin Hadën nuk ka jetë dhe kushte për banim. Muja tha se banorët e kësaj zone janë të mashtruar. Këta i kanë të drejtë që po quhen banorë që janë të mashtruar. Në vitin 2004-2003 kur ka fillu kjo punë, ju kanë thonë deri në vitin 2017 ju zhvendosni gjithë. Në ndërkohë është fut korniza që deri në vitin 2035 neve që pjesë e tokës nuk na vyn. Ndërsa deputetja nga AAK Time Kadria i tha se qeveria për momentin nuk ka vullnet për zgjidhjen e problemit të Hadës, mirë po ajo kërkoi nga qeveria që t'ju bëjë zgjidhje banorëve nga se atje nuk ka kushte për banim. Është një ligj që ata me dosh me zbatu, jo, është një ligj që qeveria me dosh me zbatu, edhe kanë me vendim qeverisë o bo për mu shpërncu ata me ju bo një zgjidhje. Tu krejt ku është munges, është se nuk ka vullnet qeveria me ju bo zgjidhje që aty një qytetarëve. Komisioni parlamentar për bujqësi u mblodh sot që të procedoj për në kuvend projekt ligjin për kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Deputeti nga PDK Shajp Muja theksoi se qeveria nuk ka parapar buxhet për realizimin e ligjit për memorialin Adem Jashari. Mirë po, antarët e komisionit u dakortuan që me rishikim të buxhetit të futet edhe kërkesa për ndarjen e mjeteve për këtë memorial. Deputeti Muja tha se me projekt ligj është parapar që ky memorial të futet në monumentet kulturore edhe nga UNESCO. Sipas tij, kostoja e këtij projektit është rreth 7 milion euro. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka takuar sot studentë Prizrenit me të cilët ka diskutuar rreth kërkesave dhe problemeve të tyre. Veseli ka theksuar rëndësinë e arsimit për të rinj dhe është zotuar për mbështetje në këtë aspekt. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, njëherësh lider i Partisë Demokratike të Kosovës, ka dëgjuar nga afër problemet me të cilat ballafaqohen qindra të rinj, studentë në Prizren, dhe si e shohin ata zgjidhjen e problemeve të ndryshme në qytetet ku jetojnë. Studentët theksuan se për ta është domethënëse që ju jepet mundësia të japin mendimet e tyre për zgjidhjen e problemeve në vend. Studenti Blerand Bekteshi theksoi nevojën e mbështetjes së shtetit për studentët që të kryejnë punë sezonale gjatë pushimeve verore, në mënyrë që të kenë mundësi të financojnë studimet e tyre dhe të profesionalizohen në fushën që kryejnë studimet. Ne si student neve na mundon pak puna e bursave, s'ka bursa, na mundon që praktike nuk mundemi me kryer mirë në universitet. Edhe kur vjen puna e pushimeve, koha pushimeve verore, nuk kemi ku të punu, s'ka fabrika, s'ka kompani private, nuk ka mbështetje për shtetit tek kompani private. Unë si studenti fakultetit të shkencave komputerike, do më shumë me punu ndoshta me vllahun bashkë pa ushtell atje, me bo pare verës edhe me i pagu shpenzimet që shkojnë fakultet. Ndërsa studentja Vjolca Buzhala kërkoi që institucionet qendrore të investojnë më shumë në hapësirat për aktivitete sportive e kulturore, si dhe në turizëm. Nëse isha pyet unë çfarë zgjidhje kam për këtë problem ose realizimin për këtij propozimi, atëherë kisha thënë që më do më shumë buxhet nga Ministria e Kulturës, Rinjës dhe Sportit në drejtoritë përkatëse. Pasi të gjej idetë dhe sugjerimet e të rinjve, kryetari Veseli tha se një arsimim cilësor për të rinjt është faktori kyç për një ekonomi të zhvilluar që gjeneron vende pune dhe konkurrencë të denjë. Një nga segmentet kryesor kur bisedojnë në këturin e dëgjime është sektori i arsimit. Derisa kemi një situatë cilën kompanit ankohen për mungesë fuqisë profesionale, një të kohë dhe nxënësit ankohen se s'kan mundësi ta tregojnë hapësinë, të marrin hapësinë
për të jenë përgatitur për tregun e punës. Janë gjitha këto cilat po bëjnë pa të metat tona si shoqëri, cilat politika duhet. Ky takim i kryeparlamentarit Veseli me qindra të rinj ishte në turin e radhës së dëgjimit, ku kryeparlamentari Veseli është duke vazhduar çdo ditë që të bëjë bashkëbisedime me qindra qytetar. Një kategori tjetër e cila po kërkon zgjidhje është edhe grupi i punëtorëve që janë larguar nga puna në Kec. Punëtorët e larguar kanë protestuar sot me kërkesën për t'u kthyer në vendet e tyre të punës. Ish punëtorët e Kecit kanë protestuar sot para ndërtesës së Kecit me kërkesën për kthim në vendet e tyre të punës. Ata u shprehen të pakënaqur me moszbatimin e vendimit të gjykatës së apelit për kthimin në vendet e tyre të punës. Nënkryetari i sindikatës së pavarur Elektro Kosova, Fehmi Pajaziti, u bëri thirrje të gjitha institucioneve relevante që sa më parë të zbatojnë vendimet të shpallura të gjykatës. Ai tha se një pjesë e madhe këtyre punëtorëve janë themelues të kësaj ndërtese dhe se nga ky vendim nuk po psojnë vetëm 90 punëtorë, por 90 familja. Menaxhmenti i Kecit, i cili aktualisht ka marrë vendime për largimin e numrit punëtorëve mbi 93 në këtë rast, punëtorë me vendimet përhershme, ku një pjesë e madhe e juaj dhe jona janë themelues ose kontribues po të kësaj ndërtese që ky zotnia e ka privatizuar se ka bler. Prandaj ja bojmë di institucionet tona relevante këtë rast, gjykatave që vendimet të cilat do të merren në të ardhmen pa prejudikuar se çfarë vendimi po të merren kohën sa më shpejt dur, sepse janë pyetje, janë 90 punëtorë, po 90 familje. Nënkryetari i BSPK-s Avni Ajdini thot se kjo ndërmarrje duhet të ndëshkohet dhe se BSK-ja përkrah punëtorët. Ajdini tha se do i vazhdojnë protestat dhe do të kërkojnë të drejtat e tyre që u takojnë me ligj. Kjo kompani duhet të ndëshkohet prej institucioneve tona, sepse bën një diskriminim totalitar. Kështu që BSPK-ja është në përkraje të punëtorëve. Gzim Jelliçi, njëri nga protestuesit, tha se ata do të vazhdojnë të presin vendimin e sindikatës dhe do të vazhdojnë me protesta të tjera derisa të kthehen në vendet e tyre të punës. Presim se çka do të bëhen të ardhmen nëpërmjet sindikatës, ne do të vazhdojmë prapë me protestat tona derisa të kthehemi në punë. Punëtorët e larguar nga Keci janë përkrahur në protestën e tyre dhe nga Federata e Sindikatave të Pavarura Elektro Kosova. Arritje të bëra në reformën e administratës publike janë diskutuar sot në Këshillin e Ministrave për këtë reformë. Ata kanë vlerësuar si të rëndësishëm punën e kësaj reforme, ndërkaq kanë shprehur gatishmëri për punën e më tutjeshme, ndërsa janë lavdëruar dhe nga përfaqësues të zyrës së BE-s në Kosovë. Këshilli i Ministrave për reformën e administratës publike ka mbajtur mbledhjen e radhës për të diskutuar mbi të arriturat në këtë reformë. Ministri i Administratës Publike Majir Yaxhëllar ka thënë se deri më tani kanë qenë të përkushtuar në përmbushjen e konkluzioneve që kanë dalë nga takimet e mëhershme të këtij grupi dhe po vazhdojnë të punojnë në këtë drejtim. Lën të teksohet se tash e disa muaj kemi hyrë në negocime të termave të kontratës për mbështetje të buxhetit të sektorit. Grupi teknik i përbërë nga zyra e kryeministrit, Ministri i Administratës Publike, Integrimeve Evropiane dhe Financave takohet në bazë javore me Komisionin Evropian. Ndërsa Ministra e Integrimit Evropian Mimoza Ahmetaj është shprehur se administrata publike është boshti kurrizor i një shteti. Për të qenë sa më funksional, andaj kësaj pjesë duhet kushtuar një rëndësi e veçantë. Rëndësi të veçantë dhe tekst të veçantë i kemi vënë reformës agjendës evropiane. Ju e dini 3 ligjet kryesore për të cilat në vazhdimsi jemi duke biseduar, ligjin për pagat, ligjin për shërbys civil, si dhe për administratën publike, do të jetë fokus në të cilin së bashku do të punojmë në mënyrë që të avansojmë më tutje, të avansojmë këto ligje që në pako të jenë të harmonizuara dhe të implementuara. Ndërsa nga zyra e kryeministrit ka folur Qemail Murmllaka, i cili ka shtuar se qeveria synon që të përmirësojë sistemin e planifikimit. Zhvillimi i pasaportës së indikatorëve si instrument për monitorimin dhe raportimin e strategjisë bazohet në koncept dokumentin për sistemin e monitorimit dhe vlerësimit për reformën e administratës publike në Kosovë.
ku përcaktohen elementet kryesore të monitorimit dhe raportimit, siç janë përgatitja e raporteve 3 mujore, 6 mujore dhe vjetore, si dhe afatet për përgatitjen e këtyre raporteve, institucionet përgjegjëse të përfshira në këtë proces, formatet e raportimit e tjera. Këshilli ka pranuar vlerësime për punën e tyre nga zyrtarja e lartë në zyrën e BE-s, Albina Duraku Nura. Ajo ka thënë se në emër të Bashkimit Evropian falenderon ata për punën që është bërë për 2 kontrata, për reformën e administratës publike dhe menaxhimin e financave. Për momentin e kemi 2 dokumente që janë mjaft stabile edhe të mira, që po shihet edhe nga vetë aprovimet që po vinë kohëve të fundit prej Brukselit, qoftë për PFM, qoftë për indikatorët e Public Administration Reform. Zyrtarja e BE-s në Kosovë shtoi se viti 2017 është vit i rëndësishëm për arsyeën se ata do t'i japin transhin e parë fiks sa i përket vlerësimeve që ata do t'i bëjnë për reformën e administratës publike. Reagimet zyrtare të SBA-s për arrestimet në Bielorusi, hetimet rreth masakrës Srebrenicës dhe zërat e agentëve sekret për pretendimet ruse. Mund t'i mësoni në bllokun e lajmeve ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara kanë ngritur shqetësimin lidhur me raportimet e grupeve për të drejtat e njeriut, për atë që po cilësohet si goditjen më të madhe ndaj protestuesve nga qeveria bieloruse. SBA po monitoron protestat paqësore që po mbahen në Bielorusi, i ka thënë Radios Evropa e Lirë një zyrtar i departamentit të shtetit. Ne jemi të shqetësuar me burgosjen e shumë pjesëmarrësve dhe antarëve të mediave në protestat e fundit, ka thënë ky zyrtar. Ne i bëjmë thirrje qeverisë në Bielorusi ti përmbahet përkushtimeve ndërkombëtare për respektimin e lirisë së shprehjes dhe medias. Qindra njerëz në qytete përgjatë Bielorusisë javëve të fundit kanë protestuar kundër një takse kundërthënëse për të papunët. Protestat e tjera janë planifikuar të mbahen, përfshirë këtu një protestë të madhe në Minsk me 15 mars, pavarësisht se presidenti bielorus Aleksandr Lukashenka ka njoftuar se mbjellja e taksave për të papunët do të pezullohet deri në vitin 2018. Organizata Amnesty International ka thënë me 13 mars se të paktën 48 persona janë arrestuar në Bielorusi dhe po akuzohen se kanë marrë pjesë në protesta të paautorizuara të mbajtura më 10 dhe 12 mars. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka fajsuar Holandën për masakrën e vitit 1995 në Srebrenicë të Bosnjës. Gjatë një fjalimi televiziv me 14 mars, Erdogan ka thënë se karakteri i Holandës ishte thyer nga masakra, e cila vlerësohet si më e keqja që prej luftës së dytë botërore. Erdogan ju ka referuar vrasjes së rreth 8000 burrave dhe djemve musliman nga forcat serbe të Bosnjës në qytetin e Srebrenicës, ku paqëruajtësit holandez të OKB-s, të cilët ishin të armatosur lehtë, kishin dështuar që të ndalnin masakrën. Kryeministri holandez Mark Rutte i quajti deklaratat e Erdoganit gënjeshtra të vështira historike. Deklaratat e Erdoganit vinë në kohën e rritjes së tensioneve diplomatike mes Turqisë dhe Holandës, për shkak se Holanda ndaloi 2 ministra të Turqisë të mbajnë tubime për të ftuar votën e qytetarëve turq për referendumin e prillit. Me 16 prill, në Turqi do të mbahet referendumi për ndryshime kushtetuese, të cilat do të zgjerojnë kompetencat e Erdoganit. Më herët Erdogan e ka quajtur Holandën mbetje naziste dhe ka akuzuar për fashizëm. Ish kryeministri Malit të Zi Milo Đukanović i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që ta ndalë ndikimin destruktiv të Rusisë në Ballkan. Đukanović në një intervistë për Agjencinë Associated Press ka thënë se Moska është përfshirë në një lloj lufte kundër Evropës dhe po kërcënon ekzistencën e Bashkimit Evropian. Đukanović u largua nga posti i kryeministrit pas grushtetit të dyshuar në ditën e zgjedhjeve në Mal të Zi. Prokurorët në Mal të Zi kanë akuzuar Rusinë për organizimin e grushtetit në ditën e zgjedhjeve, ku përfshihej edhe plani për të vrarë Đukanovićin. Rusia ka hedhur poshtë këto pretendime. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Para se të ndahemi, ju kujtojmë se sonte në emisionin politik me Sejdi Demirin mund të ndiqni një panel prej 3 ish të burgosurve politik. Meriman Braha, Rahim Rama dhe Kadri Kryeziu janë të ftuar sonte dhe ju mund të ndiqni emisionin nga ora 20:45. E për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.